Vendimi që shpëtoi Sajmir Tahiri nga Burgu ishte një ditë e rënd për gjithë shqiptarët që shpresuan deri në momentet e fundit se drejtësia do të ligji do të ishte i barabart për gjithë. Rasti i Sajmir Tahirit u tregoi shqiptarëve se Edi Rama dhe Sajmir Tahiri janë një, janë pjesë e të njëjtës kupol mafioze që e shëndëroi Shqipërinë në parajsën e krimit organizuar dhe të kultivimit të drogës. Rasti i Sajmir Tahirit tregoi shqiptarëve se drejtësia në Shqipëri është e pashpresë. Për sa kohë ajo do të vazhdojë të mbajë peng nga kryeministri, i cili qëndron në pushtet me votat e tjera me bandat e trafikut ndërkombëtar të drogës. Rasti i Sajmir Tahirit u tregoi shqiptarëve se me Edi Rama kryeministër, krye prokuror dhe krye gjykatës nuk kanë dëshkim nga drejtësia as për krimin dhe as për politikanët e lidhur me krimin. Partia Demokratike i ka paralajmëruar që në fillim shqiptarët për teatrin që koluaj me çështjen e Sajmir Tahirit dhe se ai do dilte i paprekur, pavarësisht se siç thot gazeta gjermane Die Welt, Tahiri është një nga ato raste që prishin dhe përcaktojnë imazhin e Shqipërisë në pjesën tjetër të Evropës. Sajmir Tahiri doli i paprekur nga drejtësia, sepse Edi Rama është peng i dosjeve të korrupsionit dhe i lidhjeve kriminale të tij dhe familjarëve të tij. Sajmir Tahiri posedon faktet e përfshirjes së Olsi Ramës në trafikun ndërkombëtar të drogës me laboratorin e kokainës në Zibrak, prandaj imazhi i Shqipërisë në Europë nuk ka asnjë rëndësi për Edi Ramën. Sot Edi Rama po hesht dhe po shijon rezultatet e punës së tij 2 vjeçare për të prishur dosjen e Sajmir Tahirit, për ndaluar arrestimin e tij me burg, për ndaluar dënimin e tij me burg. Në 2 vjet Edi Rama ka bërë veprime konkrete në drejtim. 1. Nuk lejon prokurori ta arrestonte që fillim Sajmir Tahirin duke mos i hequr imunitetin në parlament dhe duke i dhënë atij mundësinë të prish provat. Shkarkoi prokurorin e përgjithshëm, që kërkoi arrestimin e Tahirit dhe nëpërmjet Arta Marku largoi prokurorët e dosjes Tahirit. Ekstradoi në mënyrë të paligjshme financierin e bankës së Hapile, duke mbyllur gojën për parat që banda kishte shpërndar te pushteti. Mbylli çështjen e Orest Sopos, miku të Sajmir Tahirit, në makinën e cilit u gjendën 863.000 euro në të njëjtën ditë Tahirit. Ushtroi presion mbi gjykatën për të mos dënuar dhe burgosur Sajmir Tahirin pas kërcënimeve publike që ky i fundit i bëri me dosjet e korrupsionit dhe të lidhjes me krimin. Shqiptarët që shpresuan se do të kishte drejtësi për të paktën një peshë të madh në këto 6 vjet, e dinë se Sajmir Tahiri bashkunoi me bandën e Habilajve dhe përfitoi nga trafiku ndërkombëtar i drogës. Sajmir Tahiri i vuri trafikantëve në dispozicion makinën dhe skafin e tij personal. Shefat e policisë në Vlorë që janë akoma në arratim nga drejtësia dhe plot 127 punonjës policie të listuar në raportin e shërbimit sekret. E vërteta është se Edi Rama dhe rastet e situis e Mirë Tahirit janë pengesë për integrimin evropian të Shqipërisë. Për sa kohë Edi Rama do të jetë në krye të qeverisë, në Shqipëri nuk ka për pasur drejtësi, të pushtetshmit të krimi do t'jenë të paprekshëm, Shqipëria do të mbetet peng i krimit dhe shqiptarët më të varfër dhe më të papunë. Ka vetëm një rrugë për të ndryshuar këtë realitet që shkel me këmbë dinjitetin e çdo shqiptari që siguron me tjerës jetesën e vet dhe të familjes. Kjo rrugë është qirimi i vendit, i politikës dhe i drejtësisë nga krimi. Faleminderit.